shteti i Portugalis ka fuqizuar së fundmi një ligj për mes të cilit undalohet punëdhënësve që të kontaktojnë punëtorët e tyre pas orarit të punës. Si pas ligjit se cili punëdhënës ndalohet që t'i thërras në telefon, t'ju shkruaj mesazh apo email punëtorëve pasi këta të fundit të kenë përfunduar orarin ditor. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Punëdhënësit duhet të respektojnë privatësinë e punëtorëve, përfshirë periudhat e pushimeve dhe kohët me familje, thekson ligji. Çdo kundërshtim i ligjit rezulton si vepër penale dhe mund të përfundojë me gjobë, thuhet ndër të tjera në këtë ligj. Një ligj i ngjashëm u dha punëtorëve francezë të drejtën që të injorojnë emailet e pranuara pas orarit të punës në vitin 2017.